Ndimë sekretari Amerikan i shtetit James O'Brien ka deklaruar se Serbia ka premtuar se kryekrimineli Milan Radojčić do të përballet me ligjin lidhur me sulmin terrorist në banjës të Zveçanit më 24 shtator të vitit kaluar. Tot diplomati Amerikan shtoj gjithashtu se është një gjë e mirë që kryekrimineli Radojčić duket se nuk është më aktiv në veri të Kosovës, si që ka qenë më herët dhe shtoj se nga kjo gjë ka përfitime pozitive për të dy palët. Përsa i përket Kosovës, por dhe Bosnjë e Cercovinës, si dy vende ku kohë të fundit ka patur rritje të tensioneve, O'Brien potencoi se në të dy shtetet përkatëse duhet përjashtohet çfarëdo lloj mundësie e përdorimit të dhunës për zgjidhjen e problemeve. Kujtojmë se përgjegjësim për sulmin terrorist ku mbeti vrarë shteti i Kosovës Afrim Bunjaku e ka marrë përsipër Milan Radojčić, një njeri besuar i presidentit serb Aleksandar Vučić. Vendet perëndimore, posaçërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian e kanë dënuar me termat më të ashpër sulmin, si dhe kanë kërkuar që organizatorët të mbarin përgjegjës. Radojčić për këtë rast ishte arrestuar nga autoritetet serbe, por t'u lënë lirë vetëm një ditë më pas. Nga ana tjetër, Kosova ka kërkuar vazhdimisht ekstradimin e tij, por Serbia ka refuzuar që ta bëjë një gjë të tillë. Në fakt, shteti serb nuk është distancuar fare nga sulmi terrorist i 24 shtatorit. Përkundrazi, ka shpallur ditëzi e kombëtare për terroristët e vrarë në Banjsk të Zveçanit. Profesori në Universitetin John Hopkins në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Daniel Serwer ka thënë se emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka dështuar, meqenëse sipas tij Serbia nuk po e zbaton marrëveshjen bazë të Brukselit dhe aneksin e Ohrit. Lajçak e një Ballkanin si çdo diplomat që ka shërbyer këtu. Më mirë se 99% do të thosha, por ai nuk ka patur kurfar suksesi. Janë dy marrëveshje që Serbia i ka mohuar dhe ky është një dështim. Ka deklaruar Serwer sipas të cilit në kuadër të riformatimit dialogu duhet të shkohet më shumë drejt parafrimeve në çështje praktike në teren, përkundrejt normalizimit politik. Bashkimi Evropian nuk mund të bëjë asgjë për ta detyruar Serbinë që të pranojë marrëveshjen dhe mendoj se është fare i qartë se kemi nevojë për rikonceptim në dialog, theksoi profesori amerikan. Ndërkaq duke folur për sulmin terrorist të vitit kaluar në Banjsk të Zveçanit, Serwer potencoi se përgjegjësia e këtij sulmi BNB kriminelin Milan Radojčić, i cili duhet u dorëzohet organeve të drejtësisë në Kosovë. Kjo është e pafalshme. Radojčić duhet të dorëzohet në Kosovë për të gjykuar, theksoi profesori amerikan. Kujtojmë se përgjegjësinë për sulmin terrorist ku mbeti i vrarë shteti i Kosovës Afrim Bunjaku e ka marrë përsipër Milan Radojčić, njëri i besuar i presidentit serb Aleksandar Vučić. Vendet perëndimore, posaçërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian e kanë dënuar në termat më të ashpër për sulmin, si dhe kanë kërkuar që organizatorët të mbajnë përgjegjës. Radojčić për këtë rast ishte arrestuar nga autoritetet serbe për t'u lënë i lirë vetëm 24 orë më pas. Drejtori i zyrës për Kosovën Petar Petković tha se ministri i brendshëm i Kosovës Gjelal Zveçla me mesazhet e fundit kërcënuese dërguar popullit serb në provincën jugore serbe, siç tha ai, si dhe Beogradit, sërish ka konfirmuar se kush është i vetmi kërcënim për paqen dhe stabilitetin Kosovë. Në një komunikat për media, Petković ka vlerësuar se të gjitha nismat në dialog dhe zgjidhja paqësore e të gjithë problemeve vijnë nga Beogradi, kurse në Prishtinë çdo ditë më hapur po tund armët dhe po bëhet thirrje për konflikte. Të ashtu quajturat forcat sigurisë Kosovës nuk kanë çfarë të kërkojnë në veri të Kosovës, ashtu siç nuk ka vend për policinë e Prishtinës, e cila çdo ditë bën terror në katër komunat me shumicë serbe. Sveçla të ndaloj se kërcënuari dhe të mos provokoj konflikte, sepse çdo njeri i arsyeshëm e kupton se paqja nuk ka alternativë dhe se rajoni ynë nuk mund të përballojë një cikël tjetër urrejtje dhe shkatërimi, theksoi Petar Petković. Sveçla tha ai është gjithmonë në heshtje të dukshme kur vuajnë serbët, ndaj nuk ka thënë asnjë fjalë për vrasjen e policit serb në detyrë në Loznicë, për të cilën dyshohet se ka kryer një shqiptar nga Kosova, por është i pari, deklaroi Petković për Sveçlën, për të thirrur konflikte dhe për të përhapur propagandë për ndonjë kërcënim inekzistent nga Serbia. Vučić potencoi gjithashtu se i vetmi kërcënim për paqen dhe stabilitetin Kosovë, si tha ai, janë separatistët dhe ekstremistët në Prishtinë, dhe shtoi se vet Gjelal Zveçla e profilizoi veten si ekstremisti në mesin e tyre.
Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është takuar me presidentin e Francës Emmanuel Macron, me të cilin ka thënë se ka patur një bisedë të gjatë për Kosovën. Takimi është mbajtur në marginet e samitit Komunitetit Politik Evropian në Londër. Me homologun francez ai ka theksuar se ka diskutuar për të gjitha çështjet, nga gjeopolitika deri te ardhmja evropiane e Serbisë, si dhe marrëdhëniet ekonomike dypalëshe me Serbisë dhe Francës, si dhe gjithashtu është biseduar për Kosovën. Presidenti Macron do vizitojë Beograd në fund të gushtit, më së vonë në fillim shtatorit. Do të jetë një ngjarje e madhe dhe e rëndësishme për ne, paralajmëroi Vučić. Kujtojmë se të premte në Serbi do të shkojë për vizitë zyrtare kancelari gjerman Olaf Scholz, i cili do të ketë një takim kok më kok me presidentin serb. Një nga temat që do të diskutohet në takimin dypalësh, siç ka njoftuar presidenti serb, do të jetë dhe Kosova, por në ambientin politik flitet se kancelari gjerman vjen për të diskutuar me Vučićin për hapjen e minerave të litiumit, gjë e cila ka ngjallur shumë debat dhe protesta në Serbi. Shefi i shtabit të forcave të armatosura të Serbisë, Milan Mojsilović, është takuar në Beograd me atasheun e mbrojtjes Federatës Ruse, Gennadi Morzhajev. Mojsilović tha se forcat e armatosura serbe janë të hapura për të gjitha format e bashkëpunimit, me një qëllim të vetëm për të ruajtur paqen dhe stabilitetin, duke shtuar se pajtueshmëria me ligjin ndërkombëtar dhe marrëveshjet në fuqi është mënyra më e mirë për të parandaluar dhe për të dhënë fund konflikteve në kontinent dhe në mbar botën. Sipas deklaratës së zyrës së shtypit Ministrisë së Mbrojtjes së Serbisë, të dy palët shkëmbyen pikpamje dhe mendime për sigurinë në rajon dhe në botë në tërësi, si dhe për mundësinë e bashkëpunimit dypalësh në fushën e mbrojtjes. Kujtojmë se Serbia nuk ka vendosur sanksione kundër Rusisë për agresionin e saj ushtarak në Ukrainë, edhe pse zyrtarisht ka deklaruar se është një vend kandidat për në Bashkimin Evropian. Ajo ka ignoruar të gjitha paralajmërimet nga perëndimi dhe është i vetmi i vend në Europë përveç Bielorusisë që ka refuzuar të vendosë sanksionin ndaj Rusisë për shkak të lidhjeve të saj tradicionale. Është gjithashtu i vetmi vend evropian që vazhdon të nënshkruajë marrëveshje bashkëpunimi me Moskën. Në shkurt të këtij viti, Serbia mori një pjesë tërgese armësh nga aleati i saj, Rusia. Shumica e deklaratave kërcënuese të Vučićit janë të drejtuara kundër Kosovës. Ai gjithashtu angazhohet në retorik përçarëse kundër Bosnjës dhe Hercegovinës, ndërsa presidenti nacionalist i Republikës Srpske Milorad Dodik, i cili mbështetet nga Vučić dhe kisha ortodokse serbe, vazhdimisht po përpiqet të prish stabilitetin në Bosnjë, Hercegovinë dhe rajon dhe të minojë marrëveshjen e Daytonit. Këshilltarja në Fondacionin për mbrojtjen e demokracisë, analistja dhe njohësja zhvillimeve në Ballkan, Ivana Stradner, ka komentuar zhvillimet pas ngjarjes së rënë në Loznicë të Serbisë, ku raportohet të jetë vrarë një polic dhe një tjetër është plagosur. Dačić këtë ngjarje e quajti sulm terrorist dhe akt që vjen nga strukturat shqiptare nga Kosova. Mirë po analistja Stradner po kërkon nga perëndimi që të mos bie në propagandën e Serbisë. Në një postim në platformën X, ajo ka thënë se Rusia dhe Serbia ka kohë që kanë qenë duke krijuar kushte informative për grupet Wahabi në Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovinë. Ministri i Brendshëm i Serbisë sapo njoftoi për një tjetër sulm terrorist ndodhur në Serbi. Gjithashtu Rusia dhe Serbia ka javë që po krijojnë kushte informative për grupet Wahabi në Kosovë dhe Bosnjë. Shumë në perëndim nuk din të lidhin ka shkruar Stradner duke rikujtuar se më herët ajo bëri edhe një postim për propagandën serbe, sipas së cilës Kosova dhe Bosnia e Hercegovina po përgatiten për një luftë kundër Serbisë. Në të vërtetë është qeveria serbe ajo që po përgatitet për eskalim të rit në Ballkan të situatës, dhe këtë vit inteligjenca e SBA-s paralajmëroi për eskalime të reja në rajon, deklaroi Ivana Stradner.